do të aceke një këshil të Abdullah ibn Mesudit. Marrë në mend, një ndër sahabët që mësë shumë t'i ka këshila është Aliu radiallahu anhu dhe Abdullah ibn Mesudi. Edhe ato tjerë kanë, jo që s'kanë, mirë po këto njifën që janë marrë me diturise. Omer ibn al-Khattabi i ka quhe, ku i ka quhe? Në Irak. Amar ibn Yasirin e ka quhe komandant, udhëhec, emir, veli. Abdullah ibn Mesudin e ka quhe edukator dhe mësues. Thot Abdullah ibn Mesudi, thot vallahi kam frikë Allahun azza wa jall. Edhe nuk e përqesh jasë qenin. Edhe qenin kam drome e përqesh. Edhe qenin kam frik me e kish, me e përqesh qenin. Tham, po pse o Abdullah ibn Mesud? Tha, e kësha e në ekune mithle. Tha, kam frik se Allahu kam më sprovue edhe kam u bon si kuraj. E kjo ka thonë se sa është reziku i të përqeshmës. Se sa është rreziku me kish me njerëzit. Me i nënçmu njerëzit. Me i mos me odhon peshën, mos me i llogaritja njerëzit. Abdullah ibn Mesudi jo që i ka shku minja me kish duni njeri. Për duni vërtet, pa mor parasysh se këtë njerëzit gabojnë. Sko njerë, vlas doshër, kush lip njerë pa gabun, aj atu lip me laqën tokë. E me laqën tokë që eci nuk ka. Kullu beni Adem e Khata, këtë bitadimit e në gjënaqarë. Këtë e në mëkatarë. Që të gjithë kemi mangësi. Që të gjithë kemi defekte. Që të gjithë kemi kapërcitu një kufi të cilën e kemi pas ndalume për me kapërcije. Se cili për neve ka të një mangësi. Andaj e plam një Mesudi dënë me në mësu një sen dhe të kujdes. Nëse e ki shpinë për gjomit, më zhuj gurëzi. Se tje gjurë një gurëzi ku të gjujnë ato dhe të gurëzi të afaj shpije. Për këtë thotë, mos e përqesh, unë tutna me përqesh qenin. Po pse e plam një Mesudi, se tutna sa Allah kam e mpo sikuraj, kam e sëpërvue. Të ne thënë kush kish, i ben vesh, a këtë që kështu të qish. Ta me dhonë, ha? E, kush kesh e përqesh, do me dhonë që kjo është, kesh kanë me të përqesh, ti e kesh dikan, ti e ti këton dikan, ti do me nënçmu dikan, dije që Allah ka me të nënçmu, nëse nuk e ki fise bilillah, nëse nuk e ki për njështë Allah të zëveqe, edhe kjo është sunet i Allah në tokë, kam desh në do thmoni, radi Allah në, me e ceken, me e cek një send, po, për e cek i sotë, Othmani radiallahu anhu thot Allahu nuk ja merr kur kujna ftyrën. Ha? Allahu azza wa jall kam janë nxirr njerëzve atë që e mshefin gjoksët e tyre dhe nuk ja merr shpirtin pe nxirr çat çka e ka në zemër nëpërmjet gjumës. Ja. E ma këtu kimë majt një ditë, një muaj, një vjet, 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet. Ama para se me dik pa ta qitë Allahun, ka thonë, kam janë zirë, Allahu atë keqin, atë idhësinën, atë hilmin, shka e ka në gjutët, zemrët e tyre, në barkët e tyre, në përmjet gjuhës tyre. Kam e shfaq një ditë, kam e kalëzuhë, s'ka qarë. Nuk ka qarë. A dhe veç me gjuhë. Sot është, ka hecë e teknologjia, me shkronja, edhe me tastaturë, edhe me shkrujt me. Mos me ndojtë se si shkrujsh Allah i zbanë e sopë. Mos me ndoze si tas në shkush një po, një jo, Allah nuk merë logari. Allah, gjdo po që e këna shku, gjdo jo, gjdo fjallë, shka e themi, këtë kemi me dhonë për Allah, tas në shkush logari. Për këtë kujdes, lojdoshë. Mos e përqesh kërkan. Mos e kesh kërkan. Mos e nënvlerëso kërkan. Se po të mëson, në qoki për nga meri, sa sëlep. I cili pas kam su 70 gjumë, 70 ajet, 70 sure. Pre gjuhës për nga meri sa sëllem. Njeri i cili ka pas frikë Allah, i ka pas droë Allah të zëgjel. Edhe ka qenë njeri i pari cili mushrikve ju ka lezu Kur'an, aku një lithë me Kur'anin.
Për këtë pejgamberi s.a.s. kanë dëgju prej atina, ka thonë kush do me mësu Kur'an e leta mësuje, që që lexon Abdullah ibn Mesudi, edhe ka qeni pari që le ka lexu Kur'an mushrikve, kur e pranun islami sahabat u mledhe me një vend, edhe thanë, e kush është ai buri që li mundet me dalë me kemi ja u lexu e muslimanve Kur'an. Allah Mesudi thë kjo une, ato dhe shumë, ka dalë se vukë li jeti. Ti të merë frime, kemi leshku, kemi lezu e buqenit, kemi lezu e, do me thonë, vëtbes, ative, ative njërzve, ma të këshim, mftirin e tukës, kemi lezu Kur'an, ka dalë, prit. A pe tanë, e, a ka pe dikush, si kur unë këtë, në gjami me thërë, a është, e, dikush që mundë të me lezu Kur'an, o, Allah e mu që ablam në Mesudi, a pe të përzdit, jo në, ablam në Mesudi, lene pese ti, treherë, katërherë, pesëherë, pesëherë, thavë, Allah i shkoj, shkoj ablam në Mesudi. Allah ja nisi Ar-Rahman, Allem el-Kur'an, dhe me thonë surën Rahman, duke lezu, u qunë mushrik të Mekkës e rrëfa. Ebu Gjehli akun njeri madhë, dhe i doshë, njeri madhë akun, shumë i madhë akun, Allah alëm, nuk e divec, kërshë Abdullah ibn Mesudit, te për akun i madhë. Ka ko përvejsh Abdullah ibn Mesudit, edhe qëtë shumë e ka krej, ja ka pëku të veshën. Ja ka pëku të veshën Abdullah ibn Mesudit. Edhe kur këthijet të shuk të vetë, ata e fenë, a thamë, be, thamë në tije, shkaj të vojë, thamë, kalëzumë, që e smunë është, i dopë tije. So, Allah, ja do një nesër, apet me shkua. Ha, ose, knoqëna, me fjallë të Allah, të zë qenë. Knoqëna. So, apet nesër shkoj. E luftën e Bedrit, e Buxhelit i ka thonë veshë me veshë, kryja falë. Ta thonë, kryja është falë. Luftën e Bedrit, për veshën që ja ka shku e Buxhelit, ka morë hapë. Për këtë lusën Allah në zëgjel që në banë për atyre të cilët kujdesën. Për këtë morë në një mendë fjallën Ibni Abbasit. Nuk e përqishi asë qenin se tutë në Allah në zëgjel ka me më sprovu mua dhe ka me më bësia. E mos foli për besimtarën, e mos foli për muslimonin, e mos foli për dikani cili ka dhe një mangësi. Lusën Allah në zëgjel në vëdhuet në fërë gjënatë, në banë për panorë gjënetit.